Plisi. Kjo kapele e bardhë mbi kokën e burrave nuk është do si do, është simbol, është identitet, është vula jonë kombëtare. Është një histori e pashkruar 5000 vjeçare që lexohet me sytë e me zemrën e çdo shqiptari. Plisi është mbajtur në dasma, në luftra, në ditë të bardha e të zeza të këtij kombi, që nga lashtësia ilire ka qenë simboli pastërtisë dhe i nderit, i bardhë si ndërgjegja që kërkon të mbetet e pastër, i rumbullakët si cikli i jetës që vazhdon brez pas brezi me vazha të reja e djelmosha që do ta marrin në trashëgimi, do ta dinë ta çmojnë këtë pasuri. Me plis janë betuar burrat, me plis janë përcjell krushqit, me plis janë ngritur flamujt e lirisë. Sot e shohim më pak, por ai mbetet aty, krenar e i bardh si dikur në kokën e gjyshit plak, që drethe një cigare në kull. Po, ai është në kujtesën tonë, na emocionon, e kur bëhemi bashkë në ditën e plisit, e vëm për bukuri e na duket se mbajmë në kokë historinë. Por, mos harroni, plisi nuk mbahet vetëm me kokë, plisi mbahet me zemër.